Ha? Hajde, hajde pyetja për sot. A jeten më shumë çikat? A djem? Po. Vazh, domethënë, në vazhdimsi, edhe pse unë mendoj që, ha? As kohë dhe çamën. Kush? Jo, hajde ta japim mendimet tona fillimisht. A halitën më shumë? Jeten më shka shumë. A halitën më shumë vajzat a djemt? Unë kur është puna te halitëm, ja, besoj që halitën vajzat. Mas pori halitën a ka shkru. Edhe ju ka hije ma shumë u halit. Parëm vjen një djallë, gjitha i mashkull, ullet në tavolit, fillon a i mu halit. Ta është ati, do me thonë, duhet një ashti, se po të reguna e dhëndshme, kamën ngoj. A do të më shumë të kishmë, nuk ka lezet mashkull i mu halit. Shmërhën të danita!